Vazhdoj me pyetjen e radhës. Na shkruan Rita thot kërkoj falje nëse keni sqaruar më herë këtë pyetje, vetëm desha, desha një sqarim nga hoxha pse nuk bën të veçohet ditëlindja, qoftë me një mbëlsir, me një festë të thjeshtë familjare, duke mos shkelur asnjë ndalesë siç është festimi me muzikë, pije e të tjera. Po në Islam në përgjithësi festat dihet që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar se muslimani ka dy festa festat, pra Bajrami, Fitr Bajrami dhe Kurban Bajrami. Këto dy festa janë festa që meritojnë me u quajt festa dhe meritojnë që me u festue me plot kuptimin e fjalës me gjëra të hallallit. Ndërsa sa i përket festave tjera, datave të shumta që shpikin ose që që caktojnë njerëzit, ato nuk meritojnë të quhen festa, dhe nuk meritojnë që të festohen. E aq më keq nëse ato festohen pra me gjëra të ndaluara, siç është që i ka cekur alkoholi, muzika e gjëra të tjera. Mirë po, edhe në këtë rast, edhe ditë që futet pra prej festave jo islame, edhe kjo ndalohet për shkak edhe nëse pra nuk bëhet me gjëra të ndaluara, ndalohet si e tillë, nga se nuk është nga tradita e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Dhe e dyta se ajo i përgjason të feve të tjera, të krishterëve apo të tjerëve dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: "Men tashabbaha bi qaumin fa huwa min", ai cili i përgjason një populli, ai është prej tyre pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sikurse ditëlindjet kishte ndonjë vlerë, të veçant, kishte ndonjë veçori të veçantë, atëherë kishte ai me veçu dhe kishte me festu. Mirë po, as pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ditëlindjen e tij, e cila mund të ishte pra ditëlindja më e mirë e gjithë njerëzimit, ditëlindja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, as ai nuk e festoi atë ditlindje dhe më pastaj as shokët e tij nuk e festuan ditlindjen e tij, të cilët e kanë dashur më së shumti pejgamberin sallallahu alejhi wasallam se çdo kusht tjetër. Madje edhe ne pra, nëse tentojmë që të festojmë ditlindjen e tij, pra nuk është e udhës, nuk është e drejtë, pasi që jo pse ai nuk e meriton, po nuk është e udhës dhe nuk ka argument që shokët e tij pas ti e kanë festuar ditë e ti dhe as ditë e veta pra shokët e pejgamberit alehi salat e salam. dhe gjithashtu gjeneratat pas tyre pra gjeneratat pas sahabve ta bejine dhe pas tyre dhe shumë pas tyre nuk kanë festuar as ditë e pejgamberit sallallahu alehi wasallam pa as ditë e veta Andaj nga gjitha këto kuptojmë se ditë nuk është një ditë që të festohet, po edhe nëse e marrin në aspektin të them kushtimisht psikologjik, ne ditë duhet të vajtohet e jo të festohet, sepse ti faktikisht të ka humbur një kohë, nëse të ka humbur me punë të ja duhet të vajtohet. E nëse e dish që kje bë punë të mira e që kjo rallë herë ndodh pra që njerëzit të të gëzohen sepse të gjithë jemi të mangut dhe të gjithë bëjmë vepra tek shija andaj duhet të ndalemi ne kur të vi ditëlindja jon do të ndalemi e të kujtohemi e të pendohemi për ditët që kanë kaluar dhe të lutemi Allahun Dhul Xhelal dhe të kërkojmë mbrojtjen e tij për ditët që do të vijnë të cilat nuk i dim se sa do të jenë andaj nuk ja vlen që të festohet, se nëse të pyet dikush çfarë po feston, atëherë si do t'i thuash? Po i festoj gjunohat që i kam bërë në këtë kaluarën, ose po festoj të ardhmen të cilën nuk e di un sa do të shkoj në xhehenem apo në xhennet, pra nuk ka kurfar kuptimi fash nëse e marrim thjesht jo nga ana fetare nuk ka kurfar kuptimi festimi i ditlindjes, e aq më tepër pra që del jashtë kornizave të islamit nuk është pra nga parimet islame festimi i ditlindjes, sepse nuk ka bazë dhe i përgjason të tjerëve. Por, uh, si duhet vepruar, si duhet veproj besimtari kur uh, dikush i auron ditëlindjen? Po ja nëse dikush ta uron ditëlindjen atëherë ti duhet që atë ta këshillosh. Ti ti tregosh se pra me fjalë të buta, me fjalë të mira, jo, me fjalë siç ndodh shpesh herë tek disa vëllezër tanë musliman që me arrogancë ose me fjalë të ashpra, duke i thënë se ti nuk je, pra, nuk je musliman fare, çfarë gjesi po bën. Pra, duke duke i dhënë shembull të keq. Ne pra vazhdimisht duhet të mundohemi që të jemi shembulltyrë mirë dhe me fjalë të mira, me fjalë të buta ti tregojmë se kjo nuk është një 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 vepër islame dhe është një vepër e të tjerëve të cilën nuk kemi nevojë ne ta thithim dhe ta praktikojmë, ngasë mund që të marrmi një pjesë të gjunahit. A duhet të kthehet përgjigje për kur ata urojnë ditëlindjen? Po ditlindja nëse këthejet, unë un, un thamë se jo, mundësisht me ikë me shprejhje të ndryshme, nëse a i thotë uri me ditë ti ti, ti thush në dhe i shprejhje tjetër. Pra ta devijojsh atë, të mos i thush faliminderi shëmbull, të mos i thush, mirë po, mi thonë shprejhje të tjera, ta shë nuk di për momentin t'i të themë, po ti gjenjë dhe i shprejhje tjetër që ti ikë asaj, dhe me pastaj me njëherë tja së atë se si që pra ë çështja e kësaj e kësaj feste vazhdojmë tani me